Zgjim në ëndër është premiera teatrale që u shfaq për spektatorin lezhian në mbrëmjen e së njëjtës. Shfaqja u mbajt pranë memorialit të Skënderbeut nga aktorët e rinj, të cilët sollën një dimension tjetër të veprës Zgjim në ëndër e autorit Milad Yarmuz. Lutem largo. Ajo të di gjërat tona, kupton, e urrej atë femër, e urrej me shpirë. E di çfarë? Ndonjëherë i dashur, ti e flon. Regjizori i kësaj shfaqje, Gilberto Gega, dhe aktorët që sollën shfaqjen, treguan më tepër mbi detajet, por dhe pritshmëritë nga publiku. Zgjim në ëndër, unë atë shfaqje kisha rolin e fantazmës, kërkoja hakmarrje ndaj të gjithë meshkujve, të cilët i përdorin femrat si objekta. Ky ishte në tërësi roli. Nuk e prisja në fakt të ishin kaq të mirë dhe kaq të dashur dhe kaq të afruar rreth teatrit, sidomos edhe në këto kushte, sepse ishte shumë ftohtë. Por që ja dollëm, dhamë një shfaqje të mirë, ata e pëlqyen, ndihemi mirë. Roli im ishte Sofia, flisi për një vajzë që e ka vrarë ish i dashur saj dhe është situata aktuale. Do doja shumë që ta preferoni, ju e pat vetë, të nuk është se kishte shumë djekës, është shumë e rëndë që arti sot ka përfunduar në këtë lloj forme, sidomos pjesa e teatrit. Që është diçka e vërtetë. Atëherë unë isha në rolin e Onedës, është një vajzë 21 vjeçare, me peripecira në jetë, edhe me unë babaj, ka një vllat vogël të cilin e shikon gjithashtu si figurën e djalit të saj të cilin e ka abortuar. Ka krijuar një lidhje dashurie me Pedron, nga të cilin nuk ka shumë besim, po ka dhe pasiguri. Është një rol, mendoj që është shumë sfidues për mua. Dhe një nga arsyet kryesore që unë pranova është pikërisht për këtë gjë, sepse është një rol që vetëm nga aktor të mëdhenj mund të arrihet. Edhe doja të sfidoja veten. Jam i nderuar që kjo shfaqje më në fund erdhi me spektatorit. Është një shfaqje e fortë, një shfaqje që mund ka bërë me dalë jashtë çdo lloj planifikimi tim që unë kisha për me vendos vepë. Dhe du shumë që çdo lloj qytetari, çdo lloj njeriu që e don teatrin, po dhe ato që nuk e duan, të vinë ta shohin, sepse do fillojnë ta duan teatrin edhe do fillojnë të kapin mesazhe që i prekin çdo ditë një përditshme. Publiku i Lezhës më në fund ka filluar me fyj veshin në teatrin, tani publiku i Lezhës e njeh teatrin, e njeh çdo të thotë teatri, e din se çfarë do të thotë shfaqje dhe po vjen dhe bash, kështu që duhet ta marrim si një ugull shumë të rëndësishëm për njerëzit, për teatrin bashkësit më shumë, që të fillojnë dhe Lezhën ta marrin si destinacion. Zgjim në ëndër do të shfaqet për publikun edhe në datat 7 dhe 8 tetor, ndërsa artistët e rinj synojnë të sjellin teatrin e munguar në Lezhë.